dhallë edhe byrek. Kjo ishte gjëja e parë që morëm sa arritëm në Gjirokastër, jo se nuk ishim në fshatë dhallë, kishim edhe dhallë dhe byrek dhe nga të gjithra. Këtu ulëm të pim një kafe në Gjirokastër para se të ikim motra. Morëm edhe këta sanduiqet që janë perfekt, që na pëlqejnë shumë. Morëm dhe kafe që e duam për në fshatë, kur të iki për në tek shtëpia e kafes se marrim, është shumë e mirë. Neve gjejmë atje edhe kafen e kuqe dhe kafen e zezë. Neve na pëlqen kafe kuqe. Edhe bëm dhe pazarin, blem disa gjëra që na duheshin, se në fshat nuk ka dyqano njerëz, siç mund të keni kuptuar, ose nëse nuk keni kuptuar, ua them unë tani, duhet të shkojmë në qytet që të blejmë gjërat që na duhen. Na zuri dhe shu në mes të rrugës, po kalojmë nga Çajupi aty, me këto pamje fantastike që ka. Siç u thash, na zuri shiu, ndaloi. Kjo është rruga e re që na kanë bërë aty, edhe po ua tregoj, mos e pyetni. Shumë e mirë është, në krahasim me atë që kishim, është flori. Edhe po u tregoj këto pamje fantastike. Tani po kthehemi prap në fshat neve, pasi i tham bye bye motrës. Do shkojmë së shpejti, po për tani i tham bye bye, se duhet vej në punë, ajo çfarë të bëj, mos shkon edhe të tjerët. Edhe neve do ikim avash avash, se kemi edhe neve punë. Po tani po u lë dhe unë, të shikoni këto pamjet fantastike që kemi aty, arritëm në fshatë edhe ndaloi dhe shiu. Shikoni sa bukur është qielli.